kolegët e mi të cilët i kemi në zonat për kace, kënaqësi. Dhe bashkë me ta do të na prezantoj, po e nisë ndoshta bisedën me Islamin dhe direkt më pas me Edlirën. Islam, me kë gjendesh? Nuk e di nëse më dëgjon. Po, Islami është me mua, kam përshtypjen. Më sa dëgjoj. Do na ndihmoj regjia për ta dëgjuar edhe fizioterapistin në studio. Nuk e di nëse Islam na dëgjon. Ju dëgjoj shumë mirë. Mi mbrëma, tashmë mi mbrëma, mi mbrëma. Mi mbrëma, Islam. Islam, dëgjohesh, tani dëgjohesh mirë, po me sa duket kishte disa vonesa. Na thuaj diçka më shumë, me kë gjendesh aty, na bëj një prezantim. Po. Atëherë, do doja fillimisht të falenderoja zotin Kol Vucinaj, i cili ka ardhur nga Shkodra bashkë me bashkëshortin e tij dhe ndodhet në qendrën balneare të qytetit të Peshkopisë, pra në këtë kompleks balnear, i cili është një kompleks shumë i njohur në të gjithë Shqipërinë. Po, nëse doni të bëni ndonjë pyetje, zotin tonë kemi direkt pra në kufje. Përse ka ardhur? Kush ja ka sugjeruar për të ardhur dhe për të bërë për të ardhur në Ligja? Zotris Kol. Po, shumë po ka që kam dëgjuar për Ligjat e Peshkopisë. Po. Ma ka rekomenduar se është një vend që ujta shumë dobishëm. Po. E gruaja vuan nga romatizmi. Mm-hmm. Ma shumë ka marrë për unë gruën. Po. Isha edhe djetë këtu. Edhe ki ishte përmirësime, pruna vasilet. Pra, ju keni qënë dhe vjetë me bashkëshortën tuaj dhe ka patur përmirësime, thoni? Po, gruaja thotë që kam përmirësime. A keni vizituar nusën tuaj në tek mjeku, tek një fizioterapist, ja u ka këshilluar ai? Po, ka këtu në... Po, të tuash gati, gjithë dërmjesë, kishkone mërë shqedim të doktori,